Shqiponia. Me njëherë, ai së bashku me nënën e tij është drejtuar banesës së Dajës, e cila ndodhet në fakt nga vendi ku ne jemi pozicionuar në këtë moment vetëm disa metra më tutje, ndërsa nga vendi i ngjarjes bëhet fjalë për një distancë rreth 4 kilometra. Kalon automjetin e tij, ka braktisur automjetin dhe më pas ka qenë nëna e tij personi i fundit me cilën është takuar dhe në fakt burime konfidenciale bëjnë me dije se familjarët janë bashkuar të paktën në disa prej operacioneve të zhvilluara edhe thirrjeve nga ana e policisë, autoriteteve policore të cilët që pritin së djeshme kanë kërkuar që Iriu të vetë dorëzohet, ndërkohë nga ana tjetër ajo çfarë kemi arritur të mësojmë lidhur me këtë ngjarje. Vazhdimisht familjarët kanë tentuar që të telefonojnë 23 vjeçarin, por telefoni i tij tashmë ndodhet i fikur dhe nuk kanë pasur asnjë komunikim që prej momenti që në banesë kalon nënën e tij tek Daja e më pas është larguar duke mos kuptuar më pas se cila ka qenë edhe itinerari që ka ndjekur 23 vjeçari. Po ashtu, ditën e djeshme, më njëherë pas kësaj ngjarje, policia ka bërë apel dhe ju ka kërkuar ndihmë dhe mbështetje të gjithë qytetarëve duke ofruar një shumë prej 30.000 eurosh për çdo qytetar i cili do të ndihmonte pikërisht policinë për të rënë në gjurmët e 23 vjeçarit, ku në fakt tashmë kanë kaluar më shumë se 24 orë dhe ende nuk ka një informacion lidhur me vendodhjen e tij. Dhe ndërkohë nga ana tjetër bëhet apel për gjithë qytetarët të cilët mund ta pikasin apo mund të kenë kontakt me 23 vjeçarin të njoftojnë menjëherë policinë, por gjithashtu duhet të tregohen të kujdesshëm pasi dyshohet si Iriu vijon të jetë ende i armatosur, pasi arma me të cilën ka kryer krimin nuk është gjetur në automjetin e 23 vjeçarit të braktisur pranë banesës së Dajës. Po, Sara, diçka të fundit, duke qenë se Jema e autorit të dyshuar ka deklaruar se gjithçka ka ndodhur shumë shpejt e aty për aty, bie pista e gjakmarrjes apo policia po eton edhe mbi këtë pistë? Në fakt, sa i përket pistës së hakmarrjes, unë kam komunikuar edhe me familjarët e 23 vjeçarit, për cilën ata thonë se nuk ka kjo pistë bie, nuk ka të bëjë me një pistë hakmarrje, e po ashtu edhe ditën e djeshme, drejtori i policisë vendore të Fierit është shprehur se vetmja pistë është pikërisht e konfliktit të qastit, dhe deri në këtë moment e vetmja pistë për cilën dyshohet dhe ka janë pikërisht duke u shtruar dhe hetime të thelluara është pikërisht ajo e konfliktit për çështjen e parakalimit, por nuk përjashtohet as fakti për shkak të detyrës së 28 vjeçarit, pasi dyshohet se këta dy persona, autori dhe viktima, kishin një jo të mëparshme, pasi banesat e tyre nuk ndodhe në një distancë shumë të largët nga njëra tjetra, por mbetet për të parë më pas, por e theksoj edhe njëherë, familjarët e mohojnë edhe pistën e hakmarrjes, një ndër arsyet për cilat 23 vjeçari ka qelluar për vdekje ditën e djeshme 28 vjeçarin, por nga ana tjetër ajo çfarë vlen të theksohet në këtë ngjarje është fakti se nëse do ishte një ngjarje mirë menduar, në asnjë moment nuk do e kishte menduar autori që të merrte dhe të kishte pranishme edhe nënën e tij për të kryer dhe këtë ekzekutim. E ndryshe nga ngjarjet e mëparshme kur kemi vënë re se autorët pasi kryejnë vrasje në drejtim të objektivit të tyre, veprimi i radhës është djegja automjetit, por në këtë rast nuk kemi një skem të ngjashme. Po, Sara, edhe diçka të fundit, çfarë dim për 23 vjeçarin Mërnica? A ka pasur ai precedent më pashëm penal? Se përket 23 vjeçarit Mërnica nuk rezulton të ketë precedent të mëparshëm, por një pikpyetje e madhe në këtë ngjarje është fakti se si një 23 vjeçar lëvizte lirshëm dhe i armatosur në zonën, pikërisht në fshatin e tij Sula, e më pas edhe në zonën ku ditën e djeshme u krye edhe ekzekutimi efektivit, po kryen të gjitha verifikimet. Sa i përket të fakt të vllajt të Mërnicës bëhet fjalë pikërisht për Kiri Mërnica, i cili në vitin 2019, kujtojmë këtu një ngjarje të rëndë tragjike ku kanë masakruar së bashku me një tjetër person me thik, të riun Florian Selimi dhe më pas trupin e tij e kanë hedhur në një kanal ku u gjet pas disa orësh kërkime dhe pikërisht për këtë ngjarje ndaj vllajt të viktimës të autorit, pikërisht Asgan Mërnicës, më herët janë gjykata